Banorët e fshatrave Kullaj dhe Dragoshi në njësinë postrip të Bashkisë Shkodër kanë dalë në një protestë. Ato kërkojnë që rruga të bëhet me standarde dhe jo riparime. Banorët kërkojnë që të zgjerohet rruga, pasi i lidhe malsinë e madhe. Sipas tyre, fshati Kullaj është fshati më i diskriminuar në Shqipëri dhe kjo për arsye politike, sepse janë të gjatë. Gjithashtu të parlemrojnë për bllokim të rrugës nëse nuk ndërhyhet. Na kanë dalë këtë protestë për zjanimin e kësaj rruge. Diskriminimi fillon këto. Në Kullaj, në fshatin më diskriminuar në Shqipëni. Ti fshatit i prehet rruga përgjys, i ngushtohet rruga, sa aty ku e kanë da fshatin, janë 10 pushkatum. A ne s'dojnë mje quhe, as te kulak. Në rast se nuk vendor Benet Beci, po i thojmë na bllokojmë rrugën. Qëllimi kryesor i kësaj proteste është që kjo rrugë të bëhet me standarde. Këtu bëhet fjallë për zgjerim, edhe nuk ka nevojë për prishje, për zgjerim. Edhe fshati kanë doa përgjys, edhe kanë shuhe deri një farë, e kanë ndaluar. Pra, edhe nuk është hera parë që këtij fshatit, një fshat me fshati mund të them më diskriminuar, më ashtu rrezik i Shqipëri, edhe i e bën kam me kështu. Kjo lill këtë me malsinë e madhe. Kërkojmë edhe si mas projektit, si anis, prej të uramesit, zjanimi, ju peshin e vetë, mund të filmoni, anësuet kanë bo 3 metre të 10, edhe nuk shkëndin be kanalit të ju po atë vetë, si në 2 makina nuk nërohen. Nuk kërkojmë as gjanë më tepër na. Zjanimin sikur ka anis, prej të uramesit, të shkojnë deri atje në fund. Me gjithse, si fshat, janë shumë diskriminuar, se ka shku gjys, do më thonë, dhe në gjysa fshatit ka metë komplet, do më thonë, as projekte s'ko gjoha bloku aty. Ne kërkojmë që të vazhdojnë deri atje ku është projekti. Bëhet vetëm thjesht, se ky fshat është i djathtë komplet. Binje politike. Se deri ju pot edhe ka jetë, ju mund ta shihni, mund ta filmoni këtë ashtu, deri në qendër Dragoçit vjen komplet zjanimi, çikor. Urnoni ku e keni aty që nuk ka hidh, vetëm që ka pas pjesë e asfaltit. Ne do të përdojmë të gjitha format demokratike që janë deri në fund. Në fund, do të blokojmë komplet rrugën. Rruga që jemi në tashi këto është 3 metra 50. Nuk mjafton për 2 automjete të kalojnë rahat. Këtu kalojnë edhe kamësorët, kalojnë edhe fëmijët e shkollave. Në një rrugë 3 metra 50 asfalt, kur mundësit janë 90% e kësaj rrugës të zgjanohet deri në 4 metra asfalt, pa prish asnjë objekt, pa i marrë pronën askujt, janë hapësinat e mjaftueshme 90% e saj. Jo jenë lënë mazdoret, por nina si me kanë bojt tjetër këto. Nena intereson më boj rrugë 4 metra që mund rrugë 2 makina. Jo më var 3 metra gjyq, dikon 30, dikon 4 gjyq, dikon. Tash me qenë sa kanë një projekt, qysh me voltona ademi që na din shumë mirë. Vazhdoj një projekt, edhe i këtë kërkojmë na. Mu bë rruga 4 metra, po këtë mund rrugë 2 makina. Ndërkohë për Avenir Qelaj, administrator në njësisë postrip, kjo është një riveshje dhe jo një investim mirëfillt. Kjo është një riveshje që është bo, nuk është një investim i mirëfillt, sikur është bo uramesit box, është bo me 3 lote, një pjesë këtë shkurta bo me 3 lote. Ra bo investim me bankina me gjana të kjo ka ardhë një riveshje, 586 km, a bo riveshje. Do me thonë, edhe na kena matë edhe me inxhinierin e rrugës, edhe në nënkryetarin e bashkisë, kena ardhë cep në cep të mba matin. Këtu, si kur qëtojt edhe 50 centim, kjo nuk pranohet nga një regulator i rrugëve, sepse është dojmë aksidenti. Edhe duke pasi nuk është një investim që të vehen mërojat e hepit në kanal, edhe është bëhe pa mujtën për më bëhe 4 metra, do me thonë një pjesë të madhe të rrugës. Janë me 10 banorë që kundërshtojnë këtë ndërhyrje në mënyrë të drejtë nga Bashkia Shkodër.